الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد رانا نمنن الله تذا متي وجدوين تلزوين نga صحيح البخاري që jemi duke shtjellu kapitullin e haxhëllëkut dhe atë që ka të bëjë me Mekën dhe vendbanimin apo vendet e Mekës. Vazhdoj. Kapitulli 22. Haxhi temettu në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Treguan po haxhi është tre lloj. Haxhi temettu, haxhu qiran dhe haxhu ifrad. Dhe këto tre lloje të haxheve janë të sakta që janë krijuar në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk ka khilaf në ta për pos. Haxhu temettu ka khilaf mes dietarëve. A vlen apo lejohet për mekasit të krijnë këtë lloj të haxhit apo jo. Dhe mendimet të dietarëve, mendimi më i saktë se nuk ka haxh të metto për ata që janë mekas. Ka haxh qiran dhe haxh ifrad. Dhe për gjithë këto lloje të haxhit treguam ndërset e kaluar. Imrani radiallahu anhu tregon. Imrani është për qëllim sahabiu i quajtur Imran ibn Husein, që thuhet se fund të jetës së tij kur ka qenë i smur kanë ardhur me lekët e kanë vizituar dhe i kanë dhënë selam. Mirë bën haç të metu në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wasallam dhe pastaj u shpallë në Kur'an në lidhje me haçin të metu. Ndonë se dikush të qfar të shiron si pas mendimit të vetë për këtë. Pra haçë të metu, Imran ibn Husejni thot, e kemi kry dhe në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pra ato që s'kan qenë prezent do të thotë, të shëndrohet një jeti haxhit në umra e pastaj të krijet haxhi. Pra një jeti është bon për haxh mrenda muajve të haxhit e pastaj të ndryshoje një jetin. Pasi të mrien me këta krin umrën, pra të moje tawaf dhe sa'i dhe të shkurton flokët dhe delpi e hramit, pra të shëndrohet një jeti haxhit në umra deri ditën e 8 të Dhulhijhës e pastaj të hini hram sërish dhe të krin haxhin. Dhe për këtë lloj të haxhit, për këtë lloj të haxhit kërkohet që të therrët një kurban për atë që ka mundësi, ndërsa ai që nuk gjen kurban apo nuk gjenë të holla për të ble kurban, duhet që të agjeroje 3 dit duke qenë në haqë, mos vënohet mundësisht agjerimi këtyre 3 ditve deri ditën e fundit të kurban bajramit, e pastaj dhe 7 dit pasi të kthehet në familje. Pra haxhu të metu do thot me një udhtim të krish umrën veç a veç, edhe umrën edhe haxhin. Kësa i thojnë haxhu të metu. Imran ibn Husejni thot se ne ke ma kri këtë loj të haxhit dhe Kur'an i zbrit, si kur që mos të kishë qenë e lejuar kur hani në tërheqë vërejqë, por ka ndodhe kundërta, që Kur'ani ne ka pohu këtë loj të haxhit, ndërsa ngritet një njeri, pra ka për qëllim këtë hadith, këtë transmitim Omerin, nga se Omeri ishte ma strikt në këtë qështje, dhe treguam arsyen pse Omeri
nuk e preferonte apo indalonte njerëzit që të ndryshojnë jetin e haxhit në umra. Përse indalonte njerëzit që të krijnë haxhët të metu? Treguam dersin e kaluar për dy arsye. E para nga se Omeri e shifte se kjo ka qenë e lejuar vetëm një herë. Në kohën kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kri haxhin nga se mekasit si pozonin dhe mendonin se krirja umrës në kohën e haxhit është një ndër gjunohet më të mëdha si për faqen e tokës. E pejgamberi Allahu deshti me këtë veprim tja anulon besnitnin e mushrikëve që mendonin se nuk ka umren kohën e haxhit. Pra, kjo ishte arsia që Omeri, thonë të në kohën e pejgamberit Allahut ka pas arsie, ndërsa tash nuk ka arsie dhe dyta, se u frikte që Omeri, se ndoshta njerëzit do të shkojnë vetëm kohën e haxhit, e krinë umren dhe haxhin, e pastaj nën muaj boshadiset, vizita e kësaj shtëpi së ndershme. Pra u frikte se njerëzit nuk do të shkojnë më me kri umrën për shkak se presin vetëm muajt e haxhit që ta krijnë umrën dhe haxhin. Për atë Imran ibn Husein i thot, Kurani Kerimi na i pohonte, na i verifikonte këtë lloj të haxhit, pra me një udhtim me kri edhe umrën edhe haxhin, ndërsa një njeri, pra Omeri, sot ju ka kujtu që ta ndalon një sen të tilë, që Imam Buhariu e ka sjell këtë mendim, këtë transmitim për të na i vërtetu se haxhët e metu lejohet edhe pas vdekjes së sahabëve, edhe pse Omeri dhe Othmani nuk e pëlqeshin apo e ndaloshin. Kapitulli 23. Nga dilet prej Mekës. Pra ki kapitull tregon ata të cilët dëshirojnë të hecin mas gjurëme me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sahabët atë shumë e kanë dashur pejgamberin Allahut, që edhe kur kanë hinë Mekë dhe ku kanë dalë, janë përpjekë të hinë në rrugën ku ka hinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë, dhe nga cila rrugë ka dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pi Mekës, në mënyrë që të përputhen edhe sendet e thjeshta të rëndomta që të përputhen me atë që e ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Omeri tregon se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam hyri në Mekë nga Kedai, nga lartësi Thaniyatul Ulia që është në Badha, dhe u largua që andej nga urtësia Thaniyatus Sufla. Pra pejgamberi Abdullah ibn Omeri, njëri prej ishte nga ata të cilët i përcjellte të gjurmët e pejgamberit Allahut më shumë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka hyrë në Mekë ka hyrë nga Thaniyatul Ulia, që i thojnë Keda, Keda apo sot i thojnë Haxhun. Në përmes kaj rrugës ka hinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Mekë, ndërsa ka dal nga një ngushtit që e thojnë e ulta, nga një dal e ult që i thojnë Kuda, pra hirja i thojnë Keda, ndërsa dalja Kuda. Pra dalja nga Mekë është Kuda, ndërsa hirja në Mekë nga Keda. Pse ka hinë pejgamberi Allahut nga kjo rrugë dhe pse e ka ndryshu rrugën kur ka dalë? Komente të ndryshme kanë ardhë pse pejgamberi Allahut ka hyrë nga kjo rrugë dhe ka dalë nga qetra rrugë. Ju e dini, në shumë lloj të ibadeteve pejgamberi Allahut i ka ndryshu rrugët. Pra në ditën e Bajramit ka shkuar në Bajram me fal Bajramin nga një rrugë, a kthi ka qetra rrugë. Në Medinë kur a kthi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dalë nga një rrugë, a këthi ka qëtëra rrugë. Kur ka inë Mekë, ka inë nga një rrugë, ka dalë nga qëtëra rrugë. Në veçanti, pejgamberi Allahut kur ka qenë në ibadet. Përse e ka vepru, komente të ndryshme dhe kemi tregu, mirë pa e me preferuar dhe ma e sakta që mendojmë,
se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I ka ndryshu rrugë në shumicën e rasteve që rrugë që të dëshmojnë për ibadetin e tij që e ka krijuar ndaj Allahut azza wa jall. E pse saktësisht nga epërsia e Mekës ka hyrë pejgamberi Allahut dhe nga ulësia e Mekës ka dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E para kanë thonë se Ibrahimi alaihi salam kur ka ardhur prej Palestinë. Nëse Ibrahimi alaihi salam ka qenë misionar apo ka qenë pejgamber I Allahut në Irak. Dhe atje është provu disa vite ka thënë në Islam dhe nuk ju ka përgjigj Ibrahimit alaihi salam veç një grua dhe një burr. Thirrjes së Ibrahimit alaihi salam derisa Nemrudi e hedh në zjarr. Pra gruaja që ju përgjigj Ibrahimit alaihi salatu wassalam. Thirrja e Ibrahimit ishte Sara. Dhe Ibrahimi martohet me ta. Dhe burri I cili e pranoi thirrjen e Ibrahimit ishte gjali agjës së Ibrahimit Luti alaihi salam. E pastaj Ibrahimi alaihi salam emigron, e merr rrugën dhe shkon për Egjipt. Dhe ndodha ajo që ndodhe me gruan e tij dhe me mbretin zullumqar dhe kthehet në Palestinë. Ku kim bret që ja dhuron dhe Haxherin. Dhe martohet Ibrahimi a.s. dhe me Haxherin, dhe Allahu Azza wa Jall don që të lind Ismaili. E pas ta I vinë sprova të një pas njëshme, që urnohet Ibrahimi a.s. Haxherin bashkë me Ismailin, ta sjele në një vend të shkaret, që mas një kohë do të modë vendi shenjt, që ishte kiqë komendi shenjë qish kone Ademit a.s. Po me gjitha ta me kalimin e kohës dhe me braktisjen e islamit dhe dinit, ju pan humben edhe gjurmët e qabës, pa të humbë gjdo gjurm dhe u porosit Ibrahimi a.s. ta merë Haxherin bashkë me Ismailin ta venë në këtë vend. E ne në historien e pejgamberëve kur lexojmë thojmë se Sara ka gjelozuar, takja ka gjelozuar ndaj Haxherit, Dhe ka I thonë Ibrahimit, ja me mu, ja me ta. Pra, ja kjeme nëzera ta për këtu, për ndryshe, ka me të lonë. Ketë të në prallët e Ben Israilëve. Ketë janë prallët e qifudëve. Nuk ashtë vërtet, me argument Sahih Buhariun, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka vendosë Haxheri dhe Ismailin këtë vend, Haxheri I ka vrapu mas dhe I ka thonë ku puna len këtë vend të shkret, ku nuk ka njerëz, nuk ka kafsh, nuk ka mjetet e jetesës, dhe Ibrahimi nuk e ka kokën, as shpinën, as pak. Për çka këse Ibrahimi a.s. ishte nga ta që ju batë në bështet Allahut krejtësisht. E në tretën herë Sara I thot, a Allahut ka urnu që të në lishtë këtë dëvend? Tha po. Pra a Sara e pas ka urnu apo Allahut? Allahut. Tha atërë e hetë se Allahut nuk në le pas dorës. Dhe dorën me kulit ku ja gjerim, nona Ismailit të përmendet, sot e kësaj ditë dhe gjurëmët e vrapimit të saj, Sot e kësaj ditë të tjejen I badet për ne Pra Ibrahimi a.s. kërë vinke në meke, hinke ka kjo rrugë Dhe pejgamberi Allahut kishë qefti për në gjojnë pejgamberit Pejgamberve të Allahut të cilët hinën në përmes rrugës e rrugë Disa thonë se pejgamberi s.a.s. ka hinë ka kjo rrugë nga se pejgamberi Allahut kur ka hikë për mekës kur ka bëhë hijëret, ka qeni dopt dhe I fshehur Ka hinë nga jo rrugë E ka arë ka I njëjta rrugë që të regonë se islami dven dita që islami lartësohet. Pa marë parasi se islami sa shtipet, pa marë parasi se padrejtësia ndaj dinit Allahut sa dohet që të bëhatë, do të vjerë një ditë që islami do të krenohet. E për ata I ka të regu muslimanve se njëjtën rrugë një ditë që të friksuar, të dopt, të dëbuar, kemi kalun këtë rrugë, sot krenor po hinë këme ke, Në këtë vend, e disa që tjerë kanë thonë, për çka këse ka pasë dëshirë për jamere Allahut, të finjen me ke prej se larë ti. Dhe në veçan ti përputhet fytyra duke hinë qabe drejtë mekës, për këtë arsijë për jamere sallallahu alaihi wasallam, ka hinë nga kjo pjesë dhe ka ndalë nga qëtëra pjesë. E tash dikush nëse ka dëshirë, që të hecë për gjurëme të për jamere të Allahut mund të vepronë, mirë për nuk ashtë, Do me thonë që dini sunet që pejgamberi Allahut ka thonë që duhet të banë gjdo musliman. Pra në lejohet ne të im meke, ka cilat do qoftë rrugë dhe në lejohet që të dalmi nga cilat do rrugë, mirë po nëse kemi dëshirë që të hecimi pas hapëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
dhe kemi dëshirë ta dim nga ka një pejgamberi Allahut Mekë dhe nga ka dal, atëre na tregon Abdullah ibn Umeri nga se ai ishte që i përcjellte gjurmët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kapitulli 24. E përsia dhe vlera e Mekës dhe e ndërtesave të saj. Pra vlera e Mekës dhe ndërtesave të cilët gjinden për rrëth Mekës, qëfar vlere kanë dhe qëfar e përsie. Dhe shohmi se a kanë vlerë gurët e Mekës, gurët e ndërtesës, apo vendi i Mekës. Aisha radiallahu anha tregon, e pyeta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nëse muri rrethor pranë gjapes, a është pjesë e gjapes apo jo? Ai sallallahu alaihi wasallam pohoi. I thash, si është puna atëherë, përse nuk e kanë përfshirë edhe atë në ndërtesën e gjapes? Ai tha, a nuk e di se populli yt Kurejshët qenë ngushtë për bala, kështu që nuk mundën të përfshin edhe murin rrethor në ndërtimin e gjabes? E pyeta, por çështja e derës së saj, pse është aq e ngritur nga toka? A i tha, populli yt e bëri këtë që të fusnin brenda këtë dëshironin dhe të ndalonin këtë donin. Si kur të mos kishte qenë populli yt kaq afer me kohën e padijes para islame, ata e pranuan islamin shumë vonë dhe janë të rinj në fe, dhe po të mos kisha frikë se ata do të shprehnin pakënaqësi për këtë gjë, atëherë do ta kisha përfshirë edhe zonën e murit rrethor në ndërtesën e gjapes, si dhe do ta kisha ulur derën e saj rrafsh me tokën. Pra Aisha tregon me këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ku janë saktësisht themelet e qabës. A është qabja aqë si ne e shofmi sot, apo qabja është ma e modhe se sa duket sot? Për këtë arsye, argumentet të vërteta ne kemi nga Korani dhe Sunneti dhe historia islame, se qabja është ndërtu 4 herë. Pra për ndërtimin e qabës 4 herë, s'ka dishim në ta. E a është ndërtu qabja? Ma shumë se 4 herë. Pra do me thonë, ka khilaf mes dietarë. Kush është ndërtu e si parë i qabës? A është Ibrahimi a.s. apo e ka ndërtu dikush qabën para Ibrahimi a.s. Me Kurani Kerim vërdetot, se Ibrahimi a.s. është ndërtues i qabës. Dhe këta s'ka dilemë dhe s'ka dishim ta. Dhe kush ban dilemë apo dishon ta, del bife. Për çkak se përgënjështron Allahun Azza wa Jell që i ka zbrit ajetën Kur'an. Mirë po Ibrahimi a.s. është ai cili ka bon themelet e para, apo i ka bon themelet dikush qeter para Ibrahimi a.s. Transmeton Ebu Dherr el-Ghifariu, radiallahu anhu, që e kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë thonë, cila është shtëpia e parë, pra për ibadet, që është ndërtu në tokë? Cila është shtëpia e parë, për ibadet që është ndërtu në tokë, ka thonë qabja. Ka thonë pastaj, cila është shtëpia që vijon, ka thonë Aqsa, Beitul Aqsa, shtëpi Aqsa. Ka thonë, sa ka qenë diferenca mes qabës dhe aksas kucit? Ka thonë 40 vit. Për këtë arsije djetartë, kanë thonë, se Ademi a.s. një ndër transmitimet, thonë, se Ademi a.s. kur ka zbrit në tokë nga gjenneti, se gjenneti është qiell, ka zrit në Arafat. Prej Arafatit ka zrit Mina, dhe ka artë e qabja, ka ndërtu qabë. E pastaj ka leviz, deri kësa ka shku në Palestin, dhe ka ndërtu Aqsan. Kënë është një mendim. Mendimi dytë, thuat se Ibrahim e Aisam e ka ndërtu qabën, dërsa gjemët e ti e ka ndërtu kanë Aqsan. E mendimi tretë, nëse është e vërtet, se Ibrahim e Aleyhi Salatu Vesselam e ka ndërtu
nëse vërtet, se Ibrahimi a.s. e ka ndërtu qabën, dhe kjo është vërtet, do të nëse është vërtet se është i pari që e ka ndërtu qabën, Ibrahimi a.s. e ai që e ka ndërtu aksan është Jakubi a.s. që i kanë thonë Israel. Fjala Israel dhe thot që si që i thëjnë njonit Abdullah. Fjala Israel dhe me thonë Abdullah. Robi Allahut. Pse i ka thonë Robi Allahut për çka këse Jakubi a.s. Tash Israel i ka thonë kujt? Jakubit a.s. Për çka këse ka qeni daluar në ibadet. Dhe të gjithë fëmijët që kanë arpi Jakubit i thëjnë Beni Israel. Fjala Beni, fëmijët e Israelit. Fëmijët e kujt? Fëmijët e Jakubit a.s. Pra thua që Eksan e ka ndërtu Jakubi, ndërsa Qabën e ka ndërtu kush? Ibrahim a.s. Pra Ibrahim a.s. kër i kalonën Haxherin dhe Ismailin në këtë vend të shkret, ka ndodhë e që ka ndodhë, dërë Allahu Azza wa Jalla qënë Gjibrilin, dhe në këtë vend buron një pus që i thuat zem zem. Uj më i mirë i dunjos, është uj zem zem. Deri sa dietarë kanë lënë polemik, kanë bisedu. Cile është me vlerë, a uj i Kevtherit, a uj zemzemit. Uj i Kevtherit, a uj i gjenetit. Që të kërë lezojmë në inna a atajna kel Kevther. Pra pusi që ku shpik për këti uj nuk i pijet as njëherë. Dhe nuk e kap eqja kur njëtën e vetë. Kanë rënë dilemë dietarë, cile është me vlerë, a uj zemzemit, a uj Kevtherit. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, uj zemzemit është ushqim për pyrësin dhe shërim për të sëmuarin. Uj zemzemit është ushqim për pyrësin. Dhe ata që cilët shkojnë numër apo në haqë, Allahu në mundësohet me shku sa më parë, e shofin se atje nuk i ka plën uria. Mund kanë mundësi me jetu disa ditë vetëm me uj zemzem. Që i transmetojnë ibn Kajmi që i thotë 40 ditë kam jetu me uj zemzem dhe derit ku jam këti në shpi pa ta nu vja mu pa ta trosh. Për këtë arsi uj zemzemit, ka cilësi veti të veçanta që asni uj nësi përfaqen e tokës nuk i përmban këto cilësi apo këto veti. Ka thonë për jameri sallallahu alaihi sallam se uj zemzemit është uj që vlen për çfarë ta bajsh në jetë qëllim. E kanë pyet Ibn Hibbanin dhe i kanë thonë, si u bën kaq dietar dhe kaq shpejt e kapë hadithin e pejgamberit Allahut, tha me një gotë ujë. Tha me një gotë ujë. Tha si me një gotë ujë? Tha e pa të ndëgju hadithin e pejgamberit Allahut, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, uj zemzemit vlen për atë që ta bajsh qëllim, për atë që ta bajsh një jetë, për çfarë ta pish, vlen uj zemzemi. Tha, kur para se ta pi uj zemzemin, vendose dhe kërkova që të Allahu të mban dietar, Allahu mboni dietar. Për këtë arsye kemi shumë tregime dhe ngjarje, që shumë dietar që e kanë bën jetë, Allahu Azza wa Jalla luqen e tyre ka pranu, sebeb është bo uj zemzemit. E kemi pas një nan, një vendas tonin, dhe ka të mqenë me të meta psiqikë. Dhe më kishtë ndëgju këtë hadithin që përpërmeni për ujnë e zemzemit, dhe mërë një ditë të shpia më përkidin, dhe tha, beba një shishe zemzem, thash pse, thash ta du mu martu. Kjo vlenë vishë për beqartë. Dhe unë sa pa ta arpi umrës, thash mos ja thaj zemën, po ja jepë. E tha galdhëm qish me bon që është i njetë. Thash bane një jetë më martu sa më parë, thash edhe piju i zimzemi, s'ka shku një java martu. Edhe pse unë me ndoshtë se nuk njash i aftë për martes. Pra aja martu e ju, për këtë arsi e kini me të se ju, ku i zimzemi s'keni pi asë një jetë se kini bon. Edhe ju kini ju atu i zimzemi që e pini këtu, ashtu i Istanbulli. Nësë kitoni sa u i zemzemi. Për ata Allahu ja mundësoft me pi u i zemzemi dhe me bo një jetë si që kanë bo disa nga selefët që mos të etën ditën e kiametit.
Kur të shkojsh, mos e ban një jetë e të martonë. Po ban e një jetë që në ditën e kiametin mos të jesh I etur. Pra i zemzemi del në këtë vend dhe ka kapacitet të lartë të këshu me radhë, mirë po Ibrahim a.s. kthehet në Palestinë prap të akrin mision dhe manetin Allahut Azze o Gjell, deri sa porositë që të therë Ismailin dhe I dinin do dhit e pas taj ku të rritet Ismail a.s. Allahu Azze o Gjell e porosit Ibrahimin a.s. sërish të shkuje në Mekke. Cili është misioni Ibrahimit a.s. këtë rast për të ndërtu Mekken, për të ndërtu qabë, shtëpinë e shenjtë. Dhe ka arë Gjibrili a.s. ja ka vizatu projektin, pra ja ka të regu temelet ku duhet të nëhot baza, mentët, ose kanë qenë, ose I kanë nu Ibrahimi a.s. si ndërtohet dhe ku ndërtohet qabë. Ismaili a.s. banë të gurë, ndërsa Ibrahimi a.s. ndërton të. Dhe formën të cilën e kanë ndërtu Ibrahimi a.s. qabën, që konsiderohet ndërtuesi I pari qabës me Kur'an I Kerim, është si formë këndrejt, vetëm se dion ka qenë e rumullak dhe nuk ka qenë, do me thonë, më falni, do thonë nuk kanë qenë këti gjithë pjesët të barabartë. Pra e ka ndërtu si këndrejt. Qabën e ka ndërtu si këndrejt. Dhe nuk kanë qenë të gjithë anët të barabarta, për shkak se Gjibrili a.s. I ka të regu Ibrahimit a.s. si ndërtu e qabën. Dhe Ibrahimi a.s. kër e ka ndërtu qabën, e ka bo me dy dyër. Dera ku gjindet sot ka qenë, nuk ka qenë e lartësuar, po ka qenë në tokë. Për balë kësaj dere ka qenë I derë qeter. Që ata që I ka ndasht me bo namazë, Ka një në mrena, janë falë dhe kanë dalë ka qëtëra derë. Ka një në derë ka një, ka qëtëra derë, kanë dalë. Dhe qabja nuk ka qenë mbuluar në by, po ka qenë e zbuluar. Dhe Ibrahimi a.s. fillon të ndërton, e qëtë rënin e parë, rënin e ditë, pasi të ndërton të meri, rënin e tretë, rënin e katër, rënin e pesë dhe gjashtin, deri sa ta më rrinë bojë. Kur donë me ndërtu ma lartë, I duhet skele. Atërës Allahu Azza wa Jell e zbrit një guri për gjennetit. E zbrit një guri për gjennetit. Dhe këto janë disa pjesë të gjennetit në tokë. Na sot I thojmë me kam Ibrahim. Që do me thonë? Vend qëndrimi Ibrahim I.S. Ki guri e ka afru këtë guri afër qabës. Dhe ka hip Ibrahim I.S. bi këtë guri. Kam të Ibrahimit, në guri kanë shafitë. Kamt e madhësia e kamve të Ibrahimit kanë shafit në këtë guri. Dhe ki guri angrit si kur mese qenë asansor, lift. Dhe kanë ndërtu edhe rinin qëtër. Pas e angrit ki guri edhe mëtej. Pra për kanë ndërtu, deri sa ki guri më nuk angrit. Kur nuk angrit ki guri e ka kupru Ibrahimit se ka që mjafton qabja më ndërtu. Ki thojnë, me kam Ibrahim. Këtë guri e pa të mpështet për rreth qabës. Dhe ku të shkojshin a gjilert, e shifshin gjurmat e kujt kanëve kujt Ibrahimit a.s. Dhe njerës I zakonisht e prekshin këtë guri, dhe pse këtë guri, do me thonë që nuk banë dobi, nuk kanë shi veçantë. Ka një lej veqërije që do të cekmi dhe do të venen këto hadithet e pejgamberit Allahut, të cilët në ka porositën Allahu Azze o Gjell dhe ka thonë, wa të khidu min me kami Ibrahim e Musalla. Vendqëndrimin e Ibrahimit banë musalla. Çka do të thotë musalla? Vend duas. Thoj një ndër vende që pranohet duaja mes qabës dhe me kamit Ibrahim. Për këtë arsye ne kur ta krijm tawafin, sa herë bëjmë tawafin, pra I njën me gisht apo. Pra kur të bëjmë shtatë rrotullime, atë preferohet mi fol direqat sunet. Preferohet nëse s'ka kallaballëk, që guri me kam Ibrahim dhe qabën me pas para tej. Pse preferohet aty? E para se pejgamberi Allahu ta fal këtu. Këtë direqat ka preferu të lexohet kul ja kafirun, recetën e post pas elhamit dhe kul wallahu ahad pas elhamit. Dhe këto ban dua. Për shkak se Allahu azza wa jall ka thon bani dua te meqam Ibrahim. Te meqam vend qendrimi Ibrahimit. Disa dietarë kanë thon ku ka qendruar Ibrahimi, si ki e gjurmë, Shko që ati se prano doje. Ku ka qëndru Ibrahimi? Ka qëndru në Arafat, prano doje.
Ku ka qëndru kur gjithërkun? Muzdelife, pra në Odoje. Ku ka qëndru Ibrahim Alisa? Në Mina, pra në Odoje. Po, mirë po mendimi shumicës e djetarve, ashtë për qëllim të ki guri, apo prang këti guri, mes qabës dhe gurit, kja gjven, ku Ibrahim Alisa Lam, u lutë të Allahut Azze o Gjell, bashkë me Ismailin, mas e ndërtu në qabën, thanë, Rabbena, të kabbel minna, inë në kënë të semi u lalin. O Zot, pranoj nga ne. Pra, qëllimi tyre ishtë pas krijes i badetit që Allahu Azze o Gjell të pranoj këtë vetë. Pas e krijin Ibrahim a.s. ndërtimin, edhe i thot Ismailit, del lipe një guri, mos jetë ki guri si kur këta gurë të cilët i ke nënu. E vetë babën e vetë Ismaili dhe i thot, o babë, thot, pse këtë guri të deveçanë? Thot, të anoj një skajnë, një kanë të qabës, që njerëzit të adinë pi ku të fillojnë dhe ku të mbarojnë. Që i mos i përzijet. Apo, ta ma, se ka qenë këqabja, fojmë kanë drejtë. Ku fillojnë, ku mbarojnë, nuk i dishmi skajnët e sajnë. Ta ma, për këtë arsijet, të të shkoj lipe një guri, nëse këto janë gurë të zi, lipe një guri të kuqë. Të anojmë skajnë qabës, që njerëzit që avojnë me dije, ku fillojnë të avafi, rotolimi dhe ku mbarojnë. Del Ismaili e Isra me kërku, kërkojnë gjallëzës, kërkojnë majhës në gjenë, kur venë, e gjenë një guri barë që shkëlqenë, që e ka vu Ibrahimi a.s. me një kanë të qabës, afër derës, e ka nu Ibrahimi a.s. Dhe vetë Ismaili dhe thotë, kush të afru këtë guri? Thotë, ki guri ka arpi qërnetit. Këja është guri zi që i thojmë ne. Kur ka ardhë flakë si bora, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po gjunoat e bive të ademit e kanë zinë gurin e kanë botë zi. E nëse guri janë zinë pi gjunove, që ka ta mërmenja zemra që ka botë? Zemra mikët edhe drishkët. Për këtë arsije, djetarë dhe më parë që në thëshme, ojo njerëz, guri bardhi gjennetit ka ardhë dunjo. Gjunoat e bive të ademit e kanë zinë gurin. Qëfar po mendon ti për zemrën tone, e cila nuk ka shguri, e si ndodh me ta nëse ti Allah t'i ban gjunoj. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka nuk e t'gurin skaj, e ka nuk Ibrahim a.s. këtë gurin e gjennetit, si pas shumicës mendimit të djetare në skaj. Dhe ka bon sunet që ki guri, kur t'fillon njeju t'a përshëndet. Fillimi fillon prej këtu. Ai që ka mundësi me puth, e puth. Ai që s'ka mundësi me puth, e prek me dorë. Ai cili s'ka mundësi me prek me dorë, e ka një baston me shtag e prek. Ai që s'ka mundësi me prek me shtag, e përshëndet. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ki guri do të ringjallën ditën e kiametit, që ka sinj dhe ka gojë. Ki guri, ditën e kiametit ringjallët, edhe ka sinjë dhe ka gojë. Dëshmon ki guri për të gjithë ata që e kanë përshëndet. Pra nëse Allahu e ka mundësu njonit njëherë me shku me regjistru emnin e vetë, pra ki po të kaca, kur shkon, kalon ati edhe të regjistron. Ta nëse regjistrohesh, nëse regjistrohet, emni jot të ki guri i bardhë që është nëzinë, përshka gjunove të mushrikve të cilët e kanë përshëndet, e kanë prej këtë guri, nëse registrosh këtu, të në ditën e kiametit ki guri ka sinjë që dëshmon për të gjitha ta që e kanë përshëndet këtë guri. Dhe thot për jameri sallallahu alaihi wasallam, përshëndetja apo prekja këti guri, apo puthja e këti guri, i shtlijen mëkatët, bin mëkatët nga birja demit, si kur bin gjethet në vjesht. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e puth këtë guri dhe lutet Allahut, Allahu luqen atij si ja kthen prap. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos ta kishin përshëndet këtë guri mushrikët, nuk e prekte një njeri smut këtë guri, vetëm do t'u shëronde. Pra ki guri, i ka pas dhe cilësive ti, të cilën kur ka zripi gjenneti. Njeri në semur e ka shëru me emnin Allahut, gjithashtu njeri të cilin e ka përshëndet e ka regjistru. Vetija i pari i ka ikë për shkak gjunove të bive të ademit. Kamet e tita, ki guri në ditën e kiametit dëshmon për të gjithë ata të cilët e kanë përshëndet
e kanë preget guri, e kanë puthën, apo janë regjistru të giguri. Allahu Azza wa Jalla mundsoft që më regjistru sa ma shpesht të giguri, që në ditën e kiametit kemi dëshmitar për ne. Që do thonë dëshmitar? Do thonë si shikur ti di kur dirsh në gjikatën e kësaj dënjohet, dënjohet ki e qef me pas dëshmitar, ai që dëshmon për ti në favor tonin. Kje është guri që dëshmon në favor tonin, po dhe polemizon advokati jot në ditën e kiametit për çkak se ke modh një rrugë të gjatë për ta përshëndet këtë guri. Pra ime i mënaimi a.s. me ndërtoj qabët. I boni dy dyrë, dhe njerëzit kur vishin qabe, bishin dhurata. Çka bishin? Dukat. Dhe dukatin që ja bishin hedije qabës, ishte një pus një bonor të dera, të himja në gjathë. Ati i lishin dukatin të cilin ja dhuroshin qabës. Hajnët nuk jo frikshin Allahut edhe në qabë. Filuan hajnët mi vjetë dukatin. Filluan hajnët me vjetë dukatin, par këtë arsije qabja mbulohet, përmi. Pse mbulohet qabja? Për çka kajnijës. Mirë për pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Para se me linë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, a dhe vit të lingjës së pejgamberi sallallahu alaihi sallam, ka qenë një njeri prift që e ka sundu Jemenin. Këti njeri u t'i ka thonë Ebraha. Këti njeri u t'i ka thonë Ebraha. Të spondalim ta më zgjerohem, arsijet ka vendos me prish qabë. Ebraha ka qenë i thtar i librit. Kësi pas disave ka qenë prift. Dhe ka ndërtu një kishtë modhe në Jemen. Dhe ka derë që arabët shkojnë të bojnë haxhin, në Jemen e mos shkojnë Mekke. Dhe disa arsije qera dhe ka vendos që ta rënon qabën. E atë shumë është armatos dhe është pregadit ku me veti jo që ka morë vetëm kuaj dhe deve, po me veti ka morë edhe elefonta. Dhe ka vendos që ta rënon qabën. Dhe me kasit të cilët e çmonin qabën, nuk rezistuan. Nuk ja mirë kemenja me i qëndru për balë kujt e bras. Se në atë kohë ishte super fuqi, si kur Amerika dhe Kina tash. Kush me morë balë, apo kush me pas mundësi me i përballu atyre. Për këtë arsye, distancohen me kasit dalin në malet e Mekës dhe qabën jalon Allahut Azzogjel. Ibn Kajmi çka thot dhe këtë regjistroje. Allahu Azzogjel e ka pas zakon që gjithë një të ndimon i dhëtar të librit kundra politeistëve, mushrikëve. Allahu ka thonë gulibet i rrum, romakët do të nga njën kundra persianëve. Pse? Se romakët i dhëtar të librit krishterë, ndërsa persianë zjarë pucë. Zakonisht Allahu Azza wa Jalla i kanë ndimu ata të cilët kanë qenë ma afër të vërtetës, që kanë pohu Allahun si Zotë, që kanë pohu libra qiellor, se sa ata të cilët nuk e kanë pranu, apo nuk e kanë pohu Allahun, apo i kanë bërë ta. Kanuni Allahut në kohën e Ebrahës ndryshon. Dvetëmin në histori, që zakoni Allahut, ligji Allahut, ndryshon. Pse ndryshon? Për çka këse kanë me ndodhë disa ndodhi në Mekke, dhe këto ndodhi kanë me qenë të çuditshme, ku islami ka mu zgjeru dhe ka me linë për këtë vendit. Nona e pejgamberit Allahut ishte shazonën këtë kohë. Dhe të për pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jalla më poshtë, ushtrinë e Ebrahës, që ishte i thtar e librit, dhe i banë favor të mushrikëve, për çkak se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka me linda dë vitë. Për atë Allahu azza wa jalla zrib një surë, na i thojmë kaptina elefontit, suratul fil. Dhe thotë Allahu, elem tara kejfe fa'ala rabbuke bi ashabil fil,
A nuk shef se Allahu çfar boni me si bo, Allahu çfar veproi me ushtrinë e elefantit? Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil? A nuk e boni kurthët e atinve të mposhtura? Warsal alayhim tayran ababil. Që Allahu i çoj atinve zoj që me vao me vete mbajnë gura leca nga balta. Jo nga guri, gura leca nga balta. Warsal alayhim tayran ababil. Termihim bi hijaratin min sijil. Mirë për këto gura leca që i bajshin skjepe, këto zoj, Allahu i bomi bombë atomike për ushtrin e Ebrahës, që i shpartalloj Allahu. Arriti të në mina dhe elefonti nuk levistë. Dhe e boni një takim, gjishi për Ameri, sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalibi, me Ebrahën. Dhe kur ullë, kur e pa që kishtin pa mjetë modhe, Ebraja shlon karrikën e vetë, para se ndodhi këto dhëdhi, dhe e ullë Abdul Muttalibin, ta korruptoj. Si zakonisht, kështu e kanë armikët, kur ti takojnë spionët. Na filonë bëna parta, kur e ka shliru Austrijën, se në shlirojke, e pa gjedi spionë të madhë. Dhe aja afroj Austrijën, do dhe francezve, na filonë bëna partës kështu, ja mundsoj ta çliroje Vjenën dhe vendet tjera. E pastaj në ditën e ngadhnimit, na filan Banapartën ki spiuni dën të atakoje. Ama ai pa thonë kush na afron ndim, e ka këtë çmim. Tamam? Dhe hinë sallë për ta morë çmimin dhe për ta përshëndet në filan Banapartën, ki spiuni, ndërsa në filan Banapartën e hedhë qesën me dukatë të të merë dhe ditë jashtë. Dora ime nuk i përshëndet dorën e tradhtarëve. Ato që e tradhtojnë në vendin e vet, ato i tradhtojnë qert, alam alet edhe makollaj. Në përmend barabarta tradhtarët nuk i ka përshëndet për dorën. Për këtë arsye Abdul Muttalibi shkon në takohet Ebrahën dhe i thot Ebrahës se i përket qabës e ka Zotin e vet që ai do ta mbrojë. Që kjo më rënë. Tha po unë ka marrë për diçka qeter, tha do deve mi ki morën, mi janë konë të kolot, janë të mijët. Dhe Ebra a thot, kur foli për devën, e s'po foli për qabën, tha më rapi zini, tha qupi ka riki. Ule Ebra, për deri sa ti flet për devët e tua e nuk flet për shpijen e Allahut tanë, që e beson të se janë shpija Allahut, atëherë kam kollaj. Mirë pa Allahu Azza wa Jall jam poshtë ushtrien e elefantit me kësi gura leca të zogjve që e gjuaj. E shpartallohet ushtria dhe linë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pia dë vitin i kanë numru Amul Fil. Që i ka thonë viti elefantit 1, viti elefantit 2, viti elefantit 3. Sikur një mëtë shtatori. Ha? Kur pa do të një mëtë shtatori, njërë shka thonë që 5 vite ka ndodhë, pej dimi njëshës, kene. Pra ndodhit të mëdhaja, të cilët ka ndodhë, njëjtën e ki pasi që i kanë numru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për çka këse nuk kanë pas kalendar të veçantë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur i ban 35 vjetë, rënohet qabje. Një pjesë e madhe qabës rënohet. A pejgamberi Allahut e ndës ishte i zgjedhur si pejgamberi. Ndërsa kur kalon të pranë guri të zi, për nga meri Allahut, ki guri i për të selam për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Guri e përshëndet të për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Selamu alaikum. E përshëndet të. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam guri. Dhe thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, është një guri që sot e kësaj ditë e di ku a ki guri. Ka thonë djetarë dhe ka për qëllim për guri në zi. Që ende para se me ardhën e për nga mera i më përshëndet. Dhe për nga meri Allahut, kur Allahut shirkë si ka bon, ndiri ndodhit të cilët janë ndodhit të cilët kanë folë edhe për këto detaje, mirë po në moshën 35 vjetë vendosin mushrikët që ta rindërtojnë qabën. Disa thojnë, ta kërpicmi, qabën e kështu, vendimi fundit i thojnë, mu paskon me ndodhë shpje juvoj, me pas ndodhë kështu. A e këshin rënu krejt pin të mel, e këshin ndërtu,
apo e kishi karpitën, ka jo e kishmi ndërtu, kejtë e kishmi rindërtu. Atër e thështia Allahut është me e vleshme të rindërtuot. Nga se përshkak luftrave të ndryshme që ka ndodhë, përshkak vërshimeve, se kini po, qabje gjindet në mesin e kodrinëve. Dhe sërë që i bëke shi, edhe uje dëmton të qabën. Atërë, vendosën mushrikët që ta rindërtojnë qabën. Mirë po thanë, nuk pranohet as pe as kujt që na sjell diçka vetëm halal. Ebu Gjehli e ndërton të shtëpin Allahut me halal, muslimant e ndërtojnë shtëpin Allahut me kamot. Atë se mjeri vesh. Ebu Gjehli thëke, s'ka problem, po nëse s'mërinjët, s'na mërinjë dora, financat nuk na mjaftojnë me maru shtëpin Allahut, sa e ka ndërtu Ibrahim e Isram, s'ka problem, tha e shkurtoj, me bojmë atë vogël, amo nuk pranojnë pasuri prej lavireve që e kanë shitë në derin e tyre. Nuk pranojmë nga pasuria e faltoreve që kanë fitu për asaj. Nuk pranojmë pasuri haram. Vetëm do të ndërtojnë shtëpinë Allahut me halal, ndërsa kemi dhe o gjallarë sot të modernizuar që japin fetfahin kredit mosekie, derse ti e të ndërtu shpitë Allahut, që i ketë fetfa ase po Gjehli se i pëkën atë ko, ase po Lehebi se ka pranu. Për çka kësë thëshin se kjo është shtëpia Allahut e shenjtë, nuk banë me shni pare haram. Ndërsa tash ka di parja që ka është droga, kërë këmë gjepë hoxha. Për këtë arsije, ato nuk e pranuan që të përgrumbullojnë apo të pranojnë pasurive të mhalal. I grumbulluan kapacitetin që e patën dhe nuk arritën të ndërtojnë qabën temelet e kujtë, temelet e Ibrahimit a.s. e shkurtu. E shkurtu. Ta po që të ishte i rrujnë temelet, e shkurtu në qabën e banë më të vogël. Pjesëmarrësi ndërtimit në qabës ishte edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me i për çfarë dyshimi banën, thanë, s'pi bojmë dy dirë, për bojmë vishë një derë. Edhe ata jo në tokë më naltë. Tha pse? Tha se na e shtim kanë dojmë, e hekmi kanë dojmë. Më shrikët. Me alon dy dirë, kush dojmë me hi, kush dojmë me dalë, jo. E bojmë promë privatë. E kipa do që ndërtojnë gjamië tash. Jo të vice emnin, pa dhe qelëcin e monë. E shtim kanë dojmë rena, e qëtë kanë dojmë. Si mushrikët e Mekës. Për këtë arsye ato thënë me lënë tokë na i thejnë derën him. Nga e manalt. Ha? Janoj më kupton derë blindume. Që se një kush do në da. Kjo është tilsi e mushrikëve të Mekës që me ndozi shtëpit e Allah t'i privatizoj. Për këtë arsye sa gëzohen musliman për ndërtimin e një xhamie, pastaj dëshpërohen keq se ai o dëbori e ka ha? E ka mshel gjamien me një drim matë modhe sa është vetë. Pra ta fëzi drizi, Allah e më shirovë të dheke, ku të mshelët dhe një gjamien me dhe një drim, mu si a baj dherë. Një vetë, di vetë, venë dhe një guzimtar, dhe një trim, me thënë drinin edhe qelë gjamien. Mosu mshel gjamien dhe ke me hoqë se 50 vetë keri me majë qështu. Hoqë a delë në bezi, kur rëqë. Penzija hoqë e sa në shqyqë me lakë e vdekës ku të ka qojën e tonë. Bile mujtë me lonë edhe një një fëmi për masë e një 50 veta, ku dojmë qëtër e shumë mirë. Për këtë arsijë dhe ke ku të mshelet gjamia me hoqë, bëja, dertin se a i vjallë halli për atë popullë. Asi të mshelet me drinë s'ka problem. Një vetë, di vetë, thejë drini qelet, amo që me thejë hoqën. Për këtë arsijë, ku e ndërtuan qabën, e zvogluan qabën, në atë formë si kur që janë tash, jo vetëm lartësia nuk ka qenë kaqë, sigur të antash, dhe derën e ngritën lartë. Dhe shka ja ekin shkallët. E kam po këtu në Maqedonijë, për ceki, inëm një gjami, kër e posh, e këshin bojnë një kursi që a gjenalë me galzu hoxha, a mos i këshin lonë shkallët. Dhe dhe përja nëshin shkallët të hoxhës, me i pa gjenalët edhe përja hekshin. Si të folit ditë shka kundra neve, si janoj më shkallët. Me ju ka dhush ko një këshirë, është për udha, kupton, për së për të regoj, për shka këse a gjithë për gudhësh në unë me ipë. Se si të folë të shka që e drës i përqenë, më shkallë kërku së t'i be. A që nalë të këshin bon atë kursijën pa shkallë, që i vetëm ku shka rahmet, ku shban rahmet,
që hoxhës me afruën apë të në shkallë, ose hoxha me kësipi e gje me metë pakon. Për atë në kiku i desë shka folë, ti me e gje dhe në të zritmi. Për atë e bugjeli këto vendosën, thanë kjo është shpia jonë. Zgudzojnë fise qera me arë që shdojnë ato. Na kolë më këtu. Baba gje neve në i kalonë. E ma netë neve, a ki kur asë i gjamiës, asë i gjumosë. A më thotë në kafe priti, o të bori gjamiës në kafe, Allah, Allah. Shas kam pa, unë për jam konë për ndemë, a motis jam konë. Po Allah u ndimovë të atyre të cilët janë që e kam janë të sinqer, si do qovë shtëpia Allahut asë dhe u gjelë shlirohë di ditë. E shtëpia Allahut u ndërtu me një derë, e shtishin kanë dojnë dhe se lishin me një kush dojnë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bajt gurë me supët e ti. Dhe në atë kohë me Abbasin ishin sikur vërsnit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gjalin e Hoxhës së tij arrit Abbas. A thonë sikur vërs. Me gjitha ta pejgamberi Allahut ende s'ishte pejgamber. Edhe Abbasit u bajt gurë, e pa pejgamberi Allahut po i nojnë në supë, sa merre këtë funin e teshës noje në krah, që mos të dëmtojnë gurët. Kur e mor pejgamberi Allahut që zbulu një pjesë e trupit, i rat fikt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe mbuloi për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i turpshëm dhe nuk e zbulonte avretin e tij kurr. Ndërsa me kasit kur bajshin tawaf i ekshin këtej teshët. La kuriç bajshin tawaf. A dini pse? Thejse se këto teshët kanë gjunoj, me këto teshë kanë bëu gjunoj. Ti ikmi teshët pa teshë. Edhe gratë edhe burrat kështu bajshin tawaf. Për atë pejgamberi Allahu nuk shkoi atë dy vit me krijen tawaf haxhin, po e çoi një vit përpara kanë Ebu Bekrin. Që në mot asnjë mushrik mos na vjen me bota më bota tawaf. Dhe Allahu azza wa jalla thot Kurani i Kerim, "Wa ma kana du'a min dal bayti, wa ma kana salatu min dal bayti illa muka'an wa tasdih." Dhe çishë bajshin tawafin, këtë tu piskllu. Ai keni pa në futboll tu këshir, bash çështon. Dikush brori, dikush fishllon. Çështo bajshin tawaf ata. Për këtë arsye disa dietarë se kanë preferuar as me brorit, as me fishllu për shkak se është tradit zakon i mushrikëve. Dhe pejgamberi Allahut në moshën 40 vjet bëhet pejgamber. Dhe shpallës si pejgamber bani xheret e pastaj kthehet në Mekë sërish. Dhe këtu jemi në atë tematika ku Aisha radhiyallahu anha e pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë: që i harë ku rrëth qabës, a është pjesë e qabës, a nuk është pjesë e qabës? Qabën e keni pa, po? E keni pa një halkë për rrëth. Pse nuk është katëror që i halkë? Pse nëse kanë bon katëror? Pse e kanë bon trumullakt? Asbi e kanë në tregu. Pse e kanë bon trumullakt dhe ki pjesë? A është pjesë e qabës, a nuk është pjesë e qabës? Dhe qabëja, a është ndërtume? Në themelët e Ibrahimit, apo nuk është në themelët e Ibrahimit a.s. Ta lexojmë sërish hadithin, pastaj përgjigjet Molla Zbithera. Aisha radiallahu anha tregon, e pyeta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nëse muri rrethor pranë qabes, a është pjesë e qabes, apo e sallallahu alaihi wasallam pohoi. I thash, si është puna atëherë? Përse nuk e kanë përfshirë edhe... E pohoj, do me thonë, tha po, pjesë e qabës. Si është puna atëherë, përse nuk e kanë përfshirë edhe atë në ndërtesën e qabës, a i tha, a nuk e di se popullët e ytë, kurejshët, qenë ngushtë për para, kështu që nuk mundën të përfshirë edhe murin edhe thorë në ndërtimin e qabës? Pa kenë ngushtë për para, halal. Kështu është transmitimi sakt. Kenë ngusht nuk kanë mundësi me mleje të hollat mjeftushme për me ndërtu qabën me pare halal. E pyeta, po çështja e derës së saj, pse është aq e ngritur nga toka? A i tha, popullë yt e bëri këtë që të fusnin brenda këtë dëshironin dhe të ndalonin këtë donin. Si kur të mos kishte qenë popullë yt, kaq afer me kohën e padijes para islame, dhe po të mos kisha frikë se ata do të shprehnin pakënaqësi për këtë gjë, atëherë do ta kisha përfshirë edhe zonën e murit rrethor në ndërtesën e qabës, si dhe do ta kisha ulur derën e saj rrafsh me tokën.
Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se Aisha pse e pyet se Aisha e re, se kam rrinë atko. As se ka dit se pse ka ndodhur kështu. Edhe ai muri rrethor thot, a ka qenë pjesë e qabës apo jo? Pejgamberi Allahu thot, po. Mirë po. Ka khilaf mes dietarëve. A krejta është komplet që ajo pjesë e qabës apo nuk është? Për këtë arsye Abdullah ibn Abbasi thot, kisha qenë une në kohën Abdullah ibn Zubejrit. Pra, Abdullah ibn Zubejri pas vdekjes së Muawije ibn Sufjanit e pat shpall khilafetin në Mekke. Pat shpall vetëm khalife për shkak se ishte meritor. Abdullah ibn Zubejri. Dhe çka boni Abdullah ibn Zubejri? Abdullah ibn Zubejri që kërë andër dëshirë të pejgamberit Allahut tentoj të plëcojë. Se tha pejgamberi Allahut, Aishën më pas kemë populli jot i ri në islam, se sa pa të njën në islam me kasit, dhe thonin se pe ki për nga merë kejt në i heki, atë që i këna trashigu në i heki, në i prishje dhe qabën. Mos më konë që ata luhatën në besim, që kështë abo tha e kështë arënu qabën. Ta dhe kështë amaru sërish në temelet e Ibrahimit a.s. Dhe e kështë abo dy dyrë, dhe e kështë agull ato dirë në tokë, i kisha lënë të hapur. Kush do i hinë ta, nga njona hi, ka qëtëre delë. Dhe Abdullah ibn Zubejri, në vitin 65 të hijretin, e morë këtë iniciativ për të plëcu dëshiren e kujtë për nga meri së lërisën. E rënoj qabën. Dhe e rindërtoj qabën në themelet e kujtë, themelet e Ibrahimit e lërisën. Thotë, kër e këna rënu qabën bile, Abdullah ibn Zubejri e hip mbi qabë, se u patë prishën qaba shumë. Pse u patë prishë? Se Abdullah ibn Zubejri, Haxhaj ibn Jusuf të Kafiu, jezidi që e luftoshin, e patë në gjujtë edhe qabën, e patë në gjegë edhe qabën. Dhe patë hipën një Etiopian. Ja patë dhonë një kazë. Që ajta rënoj. Pse? Se për jamere Allah ka thonë qabën e rënonë, një Etiopian gur pas guri. Dhe Abdullah ibn Zubejri me ndonë të se kja është zamoni, të cilën pejgamberi Allahut ka para lajmëru, se Etiopioni do të rënon, mi pa Abdullah ibn Zubejri do të ndërton. Edhe pse ki që do të rënon qabën, mo nuk ndërtohet qabën. Ushtria Etiopis që e pushton qabën, në akhiri zaman, ka thonë kur kjo ndodhë, kur muslimant nuk i kushtoj moranësi qabës. Shkojnë ndoshta në qabë vetëm si turista, amo nuk ka kur një madhëri qabja në zemrën e tyre. Kur Kurani ngritet, kur Kurani ngritet nga librat, nga gjoksët, kur njerëzit nuk veprojnë me Kur'an, kur njerëzit nuk e madhërojnë Kur'anin, Kurani ngritet në qelë. Qabja kur rënohet, kur njerëzit shkojnë si turista. Ha? Kemi po njerëz të cilët me, shkojnë me gra me mini, edhe dalin para qabës, edhe ne u privuam nga qabja dikur, kur janë nisëm nëjmë i qitë e imë në filoni, apo në telefon, para qabës, trak, na turizëm e banëm. Qabën, Allah u na privoj nga qabja. Allah u na imësheni djetë kejtëve në even qabë. Për çka këse ne shëndruam qabën, turizëm e nuk e shëndruam i badet dhe madhërim. Për ata qabja, vizita e qabës është madhërim, është adhurim, është ibadet, nuk është turizëm. Nuk është e ti që e rëndomët. Nuk është të kërse mi vizitu gurët, gurët e firaunit, as piramidët e firaunit. Qabja duhet madhërohet, tijet me bodesti, mos përndoret fjallë të ndyta, mos keqë përndoret kjo udhëtim, mos bëhet biznes që do të vene se, Bile kanë folë djetartë, a lejohet shtëpit e qabës, me kësë mi dhonë mi qira, apo mi shqitë. A lejohet me pas hotel, as li lejohet, deli që gjetë, që do të vinë, inshallah, nështë e sot se me mërim, po, ndërë se në ashëm, do të flasmi për këtë temë. Si do qoftë, Abdullah ibn Zubejri rënon qabën dhe e ndërton themelet e kujtë Ibrahimit a.s. Dhe nuk i përshëndet të vetëm diskajet e qabës, vetëm gurin e zije dhe rukën e Jemeni, kur ka shku e din, po i përshëndet të katër skajet e qabës, mas e ndërtoj. Për çka këse thonë të, nuk ashtë një skaj qabës ma i shenjë se qëtëri skaj.
A më na tash ku qkojmë, a sunet me i përshëndet këtë skonjët? Jo, për çkak se di skonjët nuk janë skonjët e qabës në themelet e Ibrahimit a.s. Për këtë arsia të e kanë botë rumullakt, vëja lecoj e zbijës, e kanë botë rumullakt që mos mendojnë dikush se qabëja sot është e ndërtu në themelet e Ibrahimit, a ndërtu në kohën a blëvën i Zubejrit, si që ka dashtë për Pejgamberi sallallahu a.s. Mirë po Abdullah ibn Zubejri e misin Mekke. Dhe vetë Haxhaj ibn Yusuf të kafiu, Abdullah ibn Zubejri ishte gjali i vajzës e Bubekrit, Esmas. Esma ishte trimaresh, gru burnesh, që nuk ish frikë dhe kish dhe guzim. Edhe i tha Haxhaj ibn Yusuf të kafiu, ati që edhe burat e mëdhojsën i qëndrëshin për bal, e vajzë e Bubekrit non Abdullah ibn Zubejri, mas i amiti gjalin, ja guzdoj javarin në meke, dhe thot, i qonë lajmë në dvejnët e unë. Thot, si duna unë e ti hajde, a unë e jo. Dhe ven Haxhaj ibn Yusuf të kafiu, thot, qka po duket që kam bo me gjelin tanë. Tha gjelin tem ja ki prish dunjon, që gjelin jem ka me ta prish ahiretin, inshallah. Gjelin tem ti ja ki prish dunjon, dhe sa gjelin jem ka me ta prish ti ahiretin. E si dhe qoftë, Haxhaj ibn Yusuf të kafiu e prish qabën e Abdullah ibn Zubejri që ka ndërtu, dhe ndërton si kurse ashtë sot. Dhe Beni Umeje thuhet se Harun Rashidi, kur ka ardhë, e ka pyti Imam Malik. Pra e ka ndërtu apet, derën lalt, e ka mshilë që dhe në derë, e ka kanë doj me lo me him, kanë nuk dojmë nuk e lo, e ka ndërtu në temelet e kujt, që e pa të ndërtu mushrikët e Bugjeli dhe ato. Pastaj, kur erdhën Beni Umeje Harun Rashidi, e konsultoj Imam Malik i tha, ata prish i qabën, ta ndërtojnë themelet Ibrahimit, ta leje. Leje që isha qabë. Mos e ban këtë shtëpit e shenjt, lodër në dorët e qeveritarëve mredëve. Sa erë që më një mredëve, e prish e maron një qëtër. Edhe kalon qatë formë. E Aisha transmiton dhe thot, i thash për nga merit, sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, kam dëshirë të falem mrena në qabë. Ta për e meri sallallahu alaihi sallam, i qonë selam fisit Beni Shejbë. Beni Shejbë i kanë qelë, sot dhe kësaj ditë e qabës. Dhe për e meri Allahu që ka durzu atinve, e manetin e ka durzu në dorën e tinve. Dhe ka thona, mund të hapët qabja, se Aisha dëshiron të falën ta, thot na, deri sot natën, kërkuj se ja këna hapë, që t'ja hapë mi Aishës. Atere thot, Aisha më ka morë për e meri Allahu, dhe më ka shni që t'aj harku. T'aj harku, dhe ka thonë, falu këtu, se kema pjesë e qabës. Pra, kush falet në brendësin e saj, në veçanti, afër qabës, ka thonë, sa është qabje e modhe? A krejtë harku? A blëm një abasit të të krejtë harku, e kështë ndërtu të erin qosh. Mi po mendimi ma i sakë të është prit e qabje, 6 apo 7 kara, dhira, i thënë arabisht. Kaq është ma e modhe qabje, me metra galzona. Me metra, këto bojnë prej në 3 metre gjizë dhe në 4 metre. Pite qabja, ku shfalet që ati, është sikur mu falin qabë. Dhe kanali se transmitime, se duaja pranohet nën atë ulukin. Që pikon, është një ndër vendet të cilët pranohet duaja. Si që pranohet duaja që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai cili shkon qabës, mes derës qabës dhe gurit zi, mu mështet, mu në gjitë në ta, pra në dojë. Allahu në mund soft me vizitu këtë vend, pra për këtë arsijë për jamere, Allahu nuk e boni këndryshim që mos të keqë kuptojnë ata të cilët ishin të ri në fe, por sa e patën pranu islamin dhe mos mendojnë se ka arë për jamere, Allahu që tja eliminon gjdo gjurëm të cilën e kanë trashigu nga babalarët e tyre, për atë arsije, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e veproi, mi po Aisha radiallahu anha na transmetoi, na tregoi se qabja është më e modhe se sa kaq themelet e Ibrahimit alaihis salam, transmeton Xheriri nga Jezid, nga Jezidi i cili thot, kur e prishi Abdullah ibn Zubejri qabën, e i gjet themelet e Ibrahimit alaihis salam. Themelet e Ibrahimit e sen ishin si kur gungat e devës. Nuk ka themel në dunjo ma i fortifikuar dhe ma i fort se sa këta themele. Dhe kuta është kuna shtërin dërtu qabja, janë zbulu themelet
që të verifikohen se sa kanë fuqi, a kena mundësi me i përforcu, mi për i kanë gjetë ma të forë se sa ka mundësi sot teknologjia me përforcu një temel. Allahu Azza wa Jall e ka bo një shtëpi të shenjtë, ku Allahu Azza wa Jall në ka porosit që ne ta vizitojmë këtë vend, jo për shkak shenjtë të ri se gurve, mi për shkak shenjtë të ri se vendit. Vazhdoj. Aisha radiallahu anha tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë asaj: po të mos ishte se populli yt është kaq afër me kohën e badijes para islame, do ta kisha prishur qavën dhe do ta kisha rindërtuar, duke përfshirë vendasaj të gjithë atë pjesë që nuk është futur në të. Do t'i kisha bërë asaj edhe dy dyer, të lindjes dhe të perëndimit, nga muri rrethor në anën veriore, duke ngritur kështu atë mbi themelet fillestare të vendosura nga Ibrahimi alayhi salam, pasi Kurejshët e kanë zvogëluar ndërtesën e saj. Pra qabi, do në thëmë përpus fillimisht, nuk ka qenë e mbuluar. Këja ditë të zilën e lexuam në tregon se shka këtë dëshire ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ditën e Arafatit, si zakonisht, edhe në para ardhjes, pa para ardhjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është mbulu qabja. Pse është mbulu? Që mos ndotet pej ernave, shiveve dhe motit. Dhe sot është e zakonshme për çdo vjet, i ndrohet mbulesa qabës çdo dit kurban bajramit. Dhe ditë në kurban bajramit i ndrohet mbulesa e re. Thuhet se i pari i cili e ka morë këtë iniciativë është Abdullah ibn Zubejri. Dhe i pari që e ka mbështjel gurin e zi që mos të dëmtohet, se kanë medë vetëm se një tetë copat gurit zi, se a vjedh gurit zi, e ki ka historien e dini si që dini, pra tetë pjesë të gurit zi kanë ngellë. Ma i modi, pjesa me modi dhe gurit zi është sahurma, qërë që janë më të vogli, që kanë metë pe gurit zi janë dëmtu gjatë historisë dhe mos kujdesis. Ndërsa, kur i shif një komt e Ibrahimit a.s. që i kanë shkelë dhe thua dikush, ne ku shkojmë a gjenë a vesin ku i ka gishtet, a i ka pas komt pa gishtet, jo me gishtet. Mirë po njerëzit duke i fërkuën këtë guri, duke e prekën, ja kanë hup gjurëmët e gishtrëve. Për ata Abdullah ibn Zubejri është i pari që i kanë bështjelë këtë gurë më kam Ibrahim, që mos ta dëmtojnë gurin në të cilin ka hip Ibrahimi alayhi salatu wasalam dhe fillimisht e ka ndërtu qabën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar që shtëpitë tona apo muret e shtëpive tona ti mbuloj me perde. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka ndaluar në hadithi pejgamberit Allahut që do të vjenë me neve, ka ndalu që të mbulohen murat me perde. Pa perde të mbulohet vetëm se gjami, dritari. A më muri, ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E këtu kanë bën khilaf dietarët. E tash që janë zakonshme të ne, që të mbulohem edhe murin edhe dritarën edhe kejtë. A është haram e ndaluar apo jo? Di mendimi dietarëve, unë i takoj mendimit që lejohet. E po çka bëjmë me ndalesën të cilën e ka ndalu pejgamberi Allahut? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndalu fillimisht mbulimin e murave që mos të shenjë të rohen shtëpit. Nga se i vetëmi murë që mbulohet me perde, edhe mrenë, edhe jashtë, ka qenë qabja. Që mos të çmohet dë një shtëpi pos qabës. Pra qabja është e mbuluar me mrena, me mëndafsh, do thënë murat e qabës janë të mbuluar me mëndafsh, tri shtilla ka në ta, dhe me vërteta është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka hinë shrimin e qabës, e ka hi Bilali dhe ka thërë zonin, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mrena i ka falë dire qatë. Transmeton nga Ali ibn Abi Talib, apo Abdullah ibn Omeri, njëri pe atinë transmeton se s'ka falë, qëtëri thotë që ka falë, e vërteta që i ka falë dire qatë mes di shtyllëve. Pra ende tre shtylla janë aty dhe janë shkallë për dalë lartë. Pra është mbuluar murat, janë të mbuluar me perde. Për shkak madhërimit dhe shenjë të ri së qabës. Nga se ata atë shumë e shenjë të ronin dhe madhëronin, që dhe murat e saj imbulonin, e pejgamberi Allahut pa ndalu që shtëpit e tjere, murat e shtëpive tjere të mbulohen, që mos mendoj dikur dhe shtëpit e tjere në të shenjë. Ndërsa mbulesa e sode,
e cila kupton do të thonë një tradit që mbulohen murat e ne mendoj se nuk e lun këtë rol për këtë arsye lejohet e ne inshallah me emrin e Allahut azza wa xal ndërse në ardhmë do të vazhdojmë për kapituj qert edhe pse kjo tema është e gjon për ata në mur kohën më të madhe mirë po për ta kuptuar se çfarë ka dashur të thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nëpër me këtë hadithi është dashur ka qenë domosdoshme ne ta dim historikun e ndërtimit të qabës në pikat e shkurta wa qulu qabli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin